Ej, o përshëndetje mirë se erdhët këtu në OGS përsëri. Është aktualisht ora 12 e natës, 12:20 si shkoni. Ila po Greta me nga salloni dhe mua mërdi një ide. Isha në krevat shtrirë dhe mërdi një ide. Po se kur të bëj një challenge që Ila ka mundësi të fitoj, në qovë se unë mbasa, një challenge është ky, të bëj 10 kile në një loj solo në Fortnite. Në qovë se nuk e bëj, Ila do fitoj një pizza dhe ta bëj vlog kur vetë e marrë pizza në të tje. Ila nuk e di, është surpriz, po shpresoj të mos umbas, se nuk do t'i marrë Ilos një pizza. Ja, pa ke gujtë. Po nuk kam qartë të bëj. Shihemi tani në loja, shpresoj që të fitoj kësa radhe, shihemi. Ejo, erdhem këtu në loja, si shikoni jam gati, kam marrë skinin team main. Edhe do provojmë, jo në team rumble, do vendosim një solo. Edhe presim tani të nis loja, shihemi kur të jemi në autobuzi gati për t'u hedhur. O, kësë? Ja, ku jemi dhe në autobuzi më në fund. Tani duhet të shikoj me sa duket po kalon këte. Tani vendimi preferuar është në Whipping Woods, po unë nuk ja kam idën ku të hidhem kësa radhe. Ku mund t'jetë një vendimir si fillim? Kjo mund t'jetë një vendimir, këtu është një vendimir. Me dumi do ishte. Të vete në retaili. Nuk e di. Apo të vete në Starku. Po prit. Edhe Starku është si... Shumë vështirë dhe edhe Starku të them të drejtër, mund të marrë ziplanin po të indekshin. Ai do në Starku të... Na duen 10 kile, 10 kile na duen, okej. 10 kile dhe marrin kupën. Oh, tre veta ka andej direkt. Ka njeri këtu? Jo, me sa duke s'ka njeri. Oh, what the fuck? Jam pak nervos, po ajde varja s'ka që, mund t'ja dalim. Fokusim total. Ja ku është dhe dragoj im Kasper. Ja ka mendosur emrin Kasper në ndërë të fantazmës Kasper. Po të keqen. Më keqse ka që mund të kishte. Ka dhe një qesë apo leshtë. Ka një qesë, po nuk e shikoj unë. Nësa duket pas kemi dhe plumba. Plumba ore. Plumba, plumba. Marim të sakshu se si djetë janë avi njëri nga mbrapa. E nga qit me dhe një plumb. Edhe a e meru vesh pasaj. Pasaj dhe zjo e tila me gjithë qef kur ti them unë. Ke fituar pizza. Po ja, s'kam për t'ja bërë qefin. Qare shka. Okej. Jemi mirë. Erdi njeri do futëm në kjo aleja këtu. Që mos me gjenë. Ka njeri jo këtu lartë. Ja. Një që më përqen të bëja është të shpërthej këto buda aliqet. Jam cu nami ka pevalën. Ja prita bëju më prisni. E di që është budalëk, po varja. Një, dy. Jam cuna me ka pevalen. Ta të në të nare. Ates! Kue ke ka të nare në. Hemo je piu. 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 Punojmë dit, dalim natën. Dërë fishek zjarë e larë. Hajde vazhdo majtë si dhe në bjerë njeri. Më duen 10 kile, 72 veta kanë gjelur, unë kam bërë leshtë. Një vrim në ujë kam bërë unë. U, helikopter. Mos në gjej kjo se në lërovi mamken. Ja, u fshejma. U, që u fshejma mu. 25. Come on, bro. Sa afer që isha, 25. Nga njën është mirë të... Ore, kjo janë të këta, po këta se janë gjemë, oj... 20 prapë. Hello there. Nope, nope. Nope, nope, nope. 24, 24. Damn. Come on, bro, edhe një. Fuck. E unë baj një kill qyllë kote. Ende kam shprejsë në qofë sa i nuk e kam mëndje kur të dalë. Pa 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 pa! Do t'i bje unë. Por nuk e di. Ka dala i leginja për jama. Ore, unë s'ka mos plumba, qa bekshu.
Nope. E me të dhifsha, lere varlesh do ikim. Nuk më të rezikoj pas se s'kam pëllumba, pëllumba s'kam. Bo, bo. What the fuck, bro? What the fuck? Nga erdhja jo mo? Tha që ishte njëri këtu, më të hëngërt mortja. A morta marsha. Hmm. 52 veta kanë ngelur. Unë kam bërë një vërë në uje. A zisë kam bërë. Ah, mo ilo, do zjoj është nesër me gjithë qef. Do ashtë një pizë qyllë. Nga shoku të në Alex. Nope. Nga që nuk është i mi në lojë në Fortnite. Nope. Shko. Nope. A, se zura dot, mo Qa bëhet shumë, mo. Tani po më gjuha në i legin. Tja marrë tja lëroj nënën të marrë motoskafin, po. Nuk e marrë dot se. Tani qëllimi, ore, po se kur të fitoj unë këtu edhe mos bëj dhit, prapi bje kë fitoni lë e. Obo, obo. Sa i qyllo ta fiton të? Nope, nope, nope. E ma hajte, dhifsha, qarë si njësre kam pej muti këshu. Të dhifsha ratësën. E më qarë dhe me apështi. Lejste të curës me da. Ja më valisht që i disa të. Ka do një gjëti i tërtu, qarë i ti. Aje. Po që e duha t'u i maja ma? Tani, a i legeni po, një me sa bas që po më ndjek mua se do të më vras. Ja dhe një legen t'iter. Tani, mirë të ishtë të gjia ku, ja ku është, jo më jo s'po vim për mua. Thank you my friend! Po ata provoj njërë fatin. Lesht, iko, leko, ik. Iko, ik, shtë duhet ty, o, shtë duhet ty, shtë duhet ty këto sport, aman. Më bëve gjuan kë. Oh! Damn bro, come on, nga dreqin janë. Nga mpan, nga mpan. Dylbi kanë këta na po lesht. Po, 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 që kanë këta të fiksuan? Këta më kisa da të Free Fire-it. Po, po. E pa që juri aty brënda i legeni. Si nuk e bëra challenge-in që të merja 10 kile në rumple. Në rumple pasaj ishte shumë kolaj, jo po ri këtu solo un profesionist i leshit. Po dëgjoj diçka po. What the fuck? What the fuck? Robotat janë këta që po dëgjoj apo. Do po me shpirtin djalli. Djalla je ti pritë se është po djall. Jo më ja, robotat janë. Shikojmë kokën aty budallaj. Ti kam ai. Gonit, genit seka. Oh, fuck. Me lërovi në nënkër në me lërovi, fuck. Oh, fuck, asa me fato, je, o legend. O legend, pe legendi. Bro, I have to go, I have to go. Ik leko se te lërovi në nënkër. It was at this moment that he knew. He fucked up. Fuck! Ask me kills, bam. Me sa duke tilo janë nesër ka për të ngrenë një pizë. Bo, bo. Po miro, ka që nuk mund t'i. Po qarë, ma që me vrejt ti mua? Mua me vrejt ti. U me zi po përpik që shatë vrisja një asë njës bëra. Bo, bo. U papu në shrije minesër tani kur të vete në pizzeria ti marri i lës një pizë. Ciao! Ja ku më në fund, erda në shpi, po shkoj në studio tani ti the Milot që i mora pizë pas ilo! Urdhëro! Ui, që shkjo mo? Unë ba një challenge edhe duhet të i pja ty një pizë. Ta gëzosh! Thank you! Thank you. Neve do shifemi tani për pak. Edhe kjo ishte videoja për sot. Unë humba, Iloa mori pizzën e ti. Të gjithë jemi të lumtur. Ai, ka.